Ja plasin a e keq, o vlla, vete në një pikë që nuk mban me, nuk ka lek me njerëzit, o vlla, ngelen pa bukë njerëzit, ore. Kur ngelen njerëzit pa bukë, hyp, ja plasin. Kurse aty, kur ngelen pa bukë, do spiunojë ai, që home office-it ja bëjë një gjë të lehtë. Do spiunojë ai, që mbase i jep lekë ai boti që i spiunoi. Do bëjë një budallik ai do t'ia fusi shokut për të marrë 5 lekë më tepër. Çdo gjë për lekë bëhet, o vlla, për ekonomi, ore. Po njerëzit për çfarë vriten, o bandit, po për leku e vrasin njëri tjetrin, për lekë ja fusin njëri tjetrin, o vlla. Normal, normal. E çdo gjë për atë bëhet, e do vriten njerëzit, po normal që do vriten, o. Se ai ja futon 100.000 euro, 200.000 euro, ai tjetrit nuk e ngre dot kokën për ato 200.000 euro, e thot, më mirë t'i këpus plumbin edhe të mbaroj punë. Shija, super audiencë, ora 4 e mëngjesit të çuna. Po janë gjumë gjysa, çoni ka gjumë legena. Jo ore se komentojnë, çoni zemrat gjithë ju që jeni zgjuar. Çani e ka gjumi majmuna muti, gjysi në shpia bari merr gjumi kam shoni mu, çani e ka gjumi legena muti kështu në dritare. Mos rrini gjumë se na keni fiksu, vja futni, çani e ka gjumi gjithë çajni këtu. Shija motrën, tu pa mu në gjumë, çani legen muti, bëni gjo, komentare, bën like a diçka, aktivizo pak. Jo ore se zgjuar janë ore, ka zgjuar sa duan. Çani më ka gjumi, majmuna muti. Do me fjet gjumë jo. Shi jap 600 veta, këtu rrini gjumë. Jo ore, jo banditi për ca gjëra ka atë mendimin e vet çuna dhe e shpreh madje edhe për pjesën e sistemit. Po do pa shkokën e familjes kush mund të pi mall. Slash, në çdo moment e live kanë shef tu pi kokainë. Pse ka dhe nga ata thoj? Sa? Se besoj se do ta Po komentoj. profe i kemi tup që shtë në hunë me 5 pançe. Unë o banda. Po se besoj të komentoj. Nuk e besoj të komentoj njeri që është duke pirë edhe ta thoj. Që Shkodra, më dul jam unë, tha, që une. Qa thua profe, i ki... Mos të me e kam kap të pi mall qanë, kush o të pi mall? E kam kap Nga, nga me kokë djallë. E mos të më ka pa nga drejtorët që shtu. Ka thonë, ku më pau kyre? ku më pau banda, ja. Mos të më din nga live im, shash, ka thonë këtë nga live, ka thonë si më pau. Ku po na shef, thotë. Ore çuna. Qa banditi që Po jo, se nuk pin këta bandit janë çuna. Kush nuk pi mor profe, kush? Jo, s'pin këta. Po profe, gjysën i ke tap më po të mërë. A pin thoje? Pyeti shati tu, sa veta ke live? 600 vet gati. Në unë 600, 1200 veta o profe, që më të që ka bojnë ata? Në orën 3 të mjesit, në 3 gjysë. Fiksohen thot njëri me fjalët e banditit. O vlla pin mall, o vlla, ja shin motën këta mallista muti, legena. Ore, ka ndonjëri nga ju që pi mall të drejtën e çuna. Kush po pi mall, po mos gënjeni. O bish, ti mirë se unë i kam të mall, po anej ka ti i ke këtë me bidon. Ata tu të pinë me bidon me shëringa. Këma, këma ka unë pinë mall. E po, anej ka ti, këtë i ke me bidon. Ë? Thua? Njëri thot unë pi bar thot. Ha, atash. Njëri thot jam roje nate thot edhe ju ndjekim edhe ju thot s'kemi çfarë bëjmë. O profe, thot jam në punë. O profe, këna këta të mire kanë këtë mollën e pastër, shta si janë kanë. Njëri thot ku rrihet në 4:30 zgjuar esëll. Nuk e di e vlla. Ka ka pas kanë të ndryshëm. O djalë, janë tonë të rregaxhisht tash mos orës 3, o djalë, djalë. A ç'a më ti? Dru në bar thot njëri Po ma shumicën i ke kështu në xhelate, janë 70% i ke në bar, 80%. Okay. Pa na shash. O çuna pa komentoni çik sa na ju punojnë shtëpi bari. Na këta po mund të ketë bandit. Këta edhe shtëpia bari ka shumë. Na këta, po shtëpia bari ka shumë, po a kështu që pinë? Po me ju se sillet mirë pranojnë, na bëni një mesazh, bëjmë një lek gjithë bashkë. Unë thot ky, unë thot ky tjetri. Ju që sillet me mirë pranojnë me ju, na bëni një mesazh, t'ju bëjmë kaj vizitë pranorit tuaj. Sa sa duash thot ky tjetri, unë jam thot ky tjetri, unë thot ky tjetri. Çoj gishtat një tjetër. Në shtëpia bari janë në burr. Po, ore, janë shtëpia bari, ka shumë. Më të shumti shtëpia bari janë këta. Po për ne në burg, thot njëri. Pse ka dhe në burg? Po, në shpia Po, bari valla, ka për shumë. në banda direkt follow në vlla. Shara se sillen mirë me ju, bëni mesazhin në privat, lazim në privat na. Kush nuk sillet mirë me ju, mos e luni karin. Çfarë është ai muhabet? Shara se nuk sillen mirë, se janë të këqij. Se janë të mirë nuk ja vle. Ka paska dhe në burg, ore. Por edhe këta të burgjeve dhe këta s'ka ça bëj. Pa, sa duash re bandit ka aman, ore, po këta të shpijave janë hallexhinja. Këta të shpijave janë hallexhinja, shok. Kam një pepino këtu plot me lek, sa ti bëj? Ç'a pepino vëlla? Pipino është italian. Po vëlla, hajde ma sh më shoh ftesë o bro, ora dragon, më shoh ftesë se merret banda me ta re. Shumë ftesë se merret banda ja me ta, o vëlla, po merrem mu o vëlla. Shumë ftesë tregoj, tregojnë ty se ç'a bën me me pipinën. E bëj pipinën Varësi. spanjoll. Ti kësaj dalim për kafe. I kësaj do dalim për kafe. Sa është ora? Ora është 2 e gjysmë këtu te unë. Ora është 2 e Ja, gjysmë. në kamera do. O vëlla, sa të keni informacione me lek, më shkruani në privat, pse s'do më fol fort. Alina, përshëndetje, po qa bon Alina, në punë jo dhe ti zemër. Qa punon ti shpirt në këtë orë? Makinave qira, në punë turni tretët. Kush është në punë e çuna? Pa komentoni. Qa punon, qa punon në këtë orë më Alina? Po ne që jemi punë krahu, po ju punë krahu në orën 2 e gjysë e vlla, 3 e gjysë, sa i bie? O, o profe, punë krahi. Ore, dakord, dakord. Punë krahi, porno, o, o profe, ka pi qunat se mos i të rroka syt. Jena punë krahi, thot, o vlla. Ore, se ka punë roje nate, thot ky. Janë qunat bizi, janë dhe ka ti. I pas ke këtë punëtor. Ore, këta të mijët janë punëtore, vlla. Shtëpi publike punon, thot ajo, thot, thuaj bandës. Unë jam roje, thot njëri. Unë të qeth pemë, thot ky tjetri. Punojmë restorant, thot ky tjetri. Jo, ore, se ka dhe njerëz që punojnë vërtet, e vlla. Unë pa punë, thot njëri. Ky rri shikon kot. Don doni që ka me telefon. Po isha një si rekord, ik erë. Ik punë një gjatë, thuj, sa na shef neve? Qërë se ma Na shkrin këta, na këta me komente këta të këpusi fare. Nuredin, respekte o broski. Respekte o gjyt. Nuredin Domani kam komento, o profe. Thuj profes, më ka shkruajt thuj profes e rriurt. A që ke interesiti. Unë me kamion, thot njeri. Qa kripto? Kriptot po ikin lart e poshtë, po na bëjnë flasim me vete. Eci thot 1500 km në ditë me kamion. Që qa punë ka ky bandit? Unë bëj like, thot njëri këtu. Njëri thot rikot. O profe, Në më bando. a di se këtë ta si njekun, janë drogagji, janë gjysa kriminela, Jo, mos e nuk janë gjitha ashtu ajo. Ka edhe ndonjë të mirë. A është ora që tash? Ë, Dy e gjysë tute unë. Katër e gjysë Shqipëri. E mjesit? Po. E mëngjesit. Po e mëngjesit e drejt. Po është, është, është natë që tash aty? Këtu te unë. Ne. Jo. Po është zotën ora 4 e mjesit nuk është nata. A mos ja shirop të bush. Po a ka nërë nata, të kam pa nërë në terro bish. Po do dal këtej në balkon që ta shikosh mirë, se këtej se tregoj dot. Këtu jemi në balkon në bando. A, a gjithmonë është ashtu ditë vlla? Po. O profe, po tash si fle gjumë ti o vlla? I mbyll unë perdet komplet. Në ça ore i mbyll perdet tani ti? Unë për na një orë, them se do iki do flej gjumë. Mbasi ta mbyll me ty, do flej. Si e ke rutinën ti? E ke rutinën si na? Unë rutinën e kam më bandit, ka raste që më duhet të çohem në mëngjes në orën 8, po janë ditë rralla. Me fjalë mund të çohem Po tani a ka a ka natë ndonjëherë valla? Ore, natë nuk ka këtu. S'ka fare. Jo, jo, këtu është vetëm ditë, o shok. Domethënë nuk bie natë asnjëherë. Jo, ore, valla. Sa jetë kurvë ka ka bish. Këtu është vend shumë depresiv. Sepse këtu shkë të jetë. Gjo tani si është këtu. Këtu është 6 muaj vetëm ditë. 6 muaj është vetëm natë. A mos ja shirop. Po, këtu do jem prapë unë, kur të jetë do jetë 12 e drekës natë. E kur vjen tash kjo nata? Nata në dimër. Do të thonë çdo është 24 orë natë. Po vlla, është pothuajse 24 orë natë. O pro, po kur vin nata do të më orë me një 6 muaj, dhe si të Këtu di, ka me fjalë raste. Çfarë po për rrezet ditë për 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 dritë, ç'a boni? Gjë tashti. Këtu bandit ë ka dhe vende që shkojnë që janë kështu solar, që janë kështu për diell, ça vejnë këta, se unë s'vete. E kupton, është vete atje dhe sikur bën plazh, piqesh, po, janë ca kështu atje, po ca gjëra. Po klima, Klima këtu është e ftohtë. Si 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 natë si ditë. Gjë tash i bandit. Unë këtu dal akoma me xhup kur dal. Është behar, unë dal me xhup. Shumë barikal nga E kupton, edhe këtu këtë këtë behar Po sa sa banor ka ai shtet o vlla? Diku te 450.000 banorë. 450.000 banorë. Po. Asgjë. Është shumë vend i vogël. Si shte, si popullsi. Si po si po shoh burrë atë është budall ju jeni zombi ju s'rrini aty. O e na e keq o bandit, po unë e kam thënë pse mos e di ti se rrim na qefje. Ore me shpirt nuk rri unë këtu asnjë ditë, ore, unë çfarë ti bëj vetëm S'rrin aty o vlla, vetëm ditë që jam motrën. Po e po nuk rri edhe shok, flasim realitetin o vlla. Sakrificë o bandit. Paguan faturën o vëlla, është një sekond, jetosh këtu paguan faturë. Paguan faturë o vëlla. Ka ka ai shtet 400.000 banorë vëlla, ç'a bën? Si sipërfaqe ka sa duash. Paguan faturë o bandit, këtu paguan faturë që nuk shikon diell me sy. Këtu paguan faturë që nuk heq xhupin në në krahu. Këtu paguan faturë o bandit që nuk del një ditë me tuta të shkurtra. Këtu paguan faturë që nuk ke plazh. Këtu paguan faturë vlla që nuk ka janë ca gjëra këtu që mungojnë o shok. Këtu paguan faturë që qendra e qytetit këtu e di sa është qendra e qytetit këtu o bandit. Na cili qytet je na Shqipëria? Nga Tropoja. Aq është, sa që ka Tropoja. Shtet. Aq e ka, aq e ka qyteti qendrën o vlla. Po e ko profe të shifsha lekun, ik një vend tjetër se i shive jetën o burrë. E kupton apo jo? Po po as mërë, as çakordohesh nga gjumi vetëm ditë. Si? A nuk çakordohesh nga trupi? Jo tani. Për a, nuk, a, a nuk të merr malli me pa natë? Për qenë është e vështirë o bandit. Po siç ta thashë është sakrificë. Troç muhabet, është sakrificë, e kupton, është sakrificë. Unë tani kam ngecur, se unë kam hapur një dy biznese, o bandit me thënë drejtën, edhe kam ngecur pak. Dhe pas... Po, ja ke, po je ka provë mos ngec në vende ashtu të këqija burr. Për të ngecur kam ngecur pak, me thënë drejtën, pse të të gënjej kot me fjalë. Është edhe kjo pjesa që ngec. E kupton. Mirëpo, është që ja vlen, sepse unë nuk unë kam qenë o bandit, edhe në Spanjë, kam qenë edhe në Angli, Kam qenë edhe në Suedi, kam qenë edhe në Gjermani, që kam punuar në këto shtete. Paktën në Spanjë, në Suedi, në Angli, me fjalë që edhe në Gjermani, në Oberhausen, që kam punuar. Edhe nuk e krahasoj kurrë me fjalë të paktën unë, ashtu siç i kam pasur unë. Kurrë e krahasoj një një profesor, më vëzë boni. E me rob shpie shamallis tash jeni ju komentusat e mirë. Ue, ku rri ky? Pse a s'e njihni profesorin ju? Po mbase ka dhe nga ata që nuk kanë parë bandit, se nuk ka ndonjë Profesori e famshëm o bish. Edhe e pëlqen e sakrificë o o bandit, me thënë drejtë. Profesori rrin në një shtet që ka vetëm dritë. Është e sakrificë o sakrificë o bandit. Nuk është aq. Ka dhe njerëz bandit që kanë ardhur këtu. Po, me ka. Ha? Ta kere qeshër. Ta shejtana që janë më vdekshë. Gjë një sekond, a di që ka dhe çuna këtu bandit që kanë ardhur, ka punuar nga një vit, dy dhe kanë ikur dhe nuk vinë më. Që s'ka pasur probleme kurrë, vetëm për pjesën se nuk nuk jetojnë dot. E kupton, në Oberhausen kam qenë dhe unë, në Oberhausen kam qenë çuna. Në Oberhausen kam qenë. Ah, kjo jetë ku e shkon. Luftë për mbijetesë është jeta për të qenë. Ty të kena në gjuhë, thot, profe, profe dhe ne mas teje, thot. Edhe ju profe. Ti si thot? Ku e njohim, thot, na profesori, thot, na ngjojmë ty ku i thu profe, profe, dhe thot, na mas profes. Kur pa në qash vendin ditë, u habitën e, thot, ku rri ky, shoh, shoh ky vend. S'e kanë ditë. Po 200 pound, 200 pound po shpia me qira aty në mujt, a? Sa re? 200. Kush ta? Njoni, shok e jemi si ata aty. 130. Qa po thua thoja ti? Sa kesh bën shtëpia ato të bë? 70 euro muj. Sa sa? 70 euro. O bandit, futu njëherë shiko sa ben hoteli një natë. 55 discount në shtëpia të vjetra thot. Futu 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 njëherë i thoj sa ben, futu ti ti, ke telefonin aty, futu sa ben hoteli një natë. Mi liri. Prit le ta shoh herë tash. Si e ka emrin shteti atë? Island. Si shkruhet? I C I C E L A N D. Iceland. Iceland. E zoti i madh, ore, 50 50 doll 50 dollar, tha? Ta shohim më profe sa bojnë, qëtash. Për të him YouTube, o profe, të shohim edhe shtëpia. Jes na gjetje, jes na... Do të shoh edhe, edhe nga mrena du me i pa. Brenda ti tregoj unë, ore, jo. Jo, jo, s'ka nevojë, që. Leti, le, po, ja. I bët dy bedroom flat. Da se, ku është? Mos na duhet. Okej. Si në Shqipëri ko ka, pra, pra. Si në Shqipëri. Po çfarë është? Alek, po që këtë flat. Është për shitje? Po. E, ashtu Jo, bëjnë jo. aty. Është në S, në S e 16, në Benham. Çfarë është ajo Benham, çfarë po thua? re? O vlla, Island ore, mos e bëre Irland o shok. Island, Island. Ore tani tregoj çika të gjithën çfarë lexon aty. Island mor burr. Iceland, okej. E sa thoshte çfarë çmimi? Se qa hapa aty. Ta shoh. Are you trying to buy a house or how does it Well, like work? most people, I live with my parents still. Like I went to the rent market and I was there for like 6 years, and moved back to my parents with zero in my in